Një banke e nivelit të dytë është grabitur në orët e para të mëngjesit të sotëm në Kavaj. Policia ka sjaruar se autor të pajtë të fikuar kanë marrë një sasilekësh nga bankomati. Ndërko, deri më tani janë shushuruar në policit disa personat të cilët po mere në pyetje lidhur me njarjen. Grapitet një bankomat në Kavaj, njërja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm ku persona të pa identifikuar kanë vjedhur në një bankomat bank të një banke të nivellit dyt. të dytë, një sasit të vogëlek është informoj policia e tiranës. Banka e nivellit të dytë që është grabitur ndodhet në lajgjë nëmër 5 të Kavajës, a fur tregut pujësor, Grabitja ka ndodhur rrethore 0330 të mëngjesit, ndërsa kamerat e siguris kanë kapur edhe momentin e grabitjes edhe makinën në të cilën dy persona largohen me shpeci. Shërbime të Policisë se kanë shkuar me një herëve në gjarje dhe vjojnë kontrodhet për identifikimin dhe kapjen e autorve. Grupi e të morë në drejtimin e prokurisë, po kërjen dhe primet për identifikimin e autorve, administrimin e të shto prove të vlefshme që do t'i shërbi jetimit për zbardin e një Policia ka shëqëruar disa persona për t'i marrë në pyetje dhe vjojnë puna për shëqërimin e personave dhe të tjerë të dyshuar në lidhje me këtë një